Nuk është situata sot. Unë mendoj që Shqipëria në 30 vite është një shoqëri që ka kaluar trauma, që i kemi quajtur afat shkurtra, siç ishte 97-ta, afat mesme, afat gjata. Këto trauma, të cilat në fund mblidhet dhe tërmeti, Covidi, pandemia, një izolim, pandemia, të gjitha këto natyrisht dhe gjithë kjo kaos politik që sjell një kaos social, sjell natyrisht edhe një kaos në gjithë mentalitetin shoqëror dhe asnjëri s'ka kohë të mendoj për gjëra të tjera kaq të rëndësishme siç është jeta, zhvillimi dhe prosperiteti, se janë të pandara. Ju thatë që bëhet me parandalime, fusha, absolutisht, do me të gjithë gjëra duhet bëhet së bashku. Unë do se i lerë një shumë për ta konkretizuar. Ne flasim për dhunën nda grave. Dhe kemi një mekanizm referimi cili është ndërtuar mirë në letër që në 2012-ën, kur dhuna u penalizua si vepër. Atëherë, që ndodhë? Ky mekanizm referimi presupozon të jenë gjithë ato aktorë, gjithë ato institucione, të cilat duhet të punojnë një lojë. Në momentin që një institucion nuk punon, prishet kjo halka dhe prishet gjithë spektri i kësaj fushë që nuk jep rezultatin që duhet jap. Atëherë, edhe sot, shoqëria shqiptare, prandaj po vuan, sepse ne me të folurën, me ndërgjegjësimin mund të jemi mirë, mund të jemi mirë, po nuk jemi mirë me edukimin, nuk jemi mirë me ngritjen e politikave sociale, nuk jemi mirë me politikat e ndërhyrjes për zbutjen e varfërisë, nuk jemi mirë me integrimin e grupeve më vulnerabël që ka shoqëria shqiptare, si që janë gratë, fëmijët, papunët, moshuarit, të smurët mendor, njerëzit me aftësitë kufizuar, do me të gjithë këto krijoj një armatë grupesh vulnerabël, të cilat janë më të goditurit, se këtu godasin dhe këto që ne i quajmë kriminel, që i quajmë mosrat shoqëris, pedofilët, dhunuesit, të gjithë këto godasin pikërisht në këto grupe. Dhe ne kujtohemi dhe ne fillojmë nga e para, flasim nga e para. Profesori thotë që unë jap një lëndë, x lëndë, dhe nuk ka statistika. Kjo, pse ndodhë kjo? Ne s'kemi ende statistika për papunësin, sepse një parti që vjen në pushtet e ngrë punësimin, një që është në opozit e ullë, ne që jemi OJF, që jemi grupe oponente, nuk jemi opozitare, bëjmë një statistike cila, një research, një studim, e cila nuk ka të për masa aqë të mëdhaja sa që mënda bështeti, po e bëjmë për një fushë caktuar, për një rajon caktuar, për një grupë caktuar, ne s'na merët në konsideratë, sepse thonë ju e exageroni se ju do një të meri fonde, dhe kjo është panorama, dhe kjo është panorama, e Shqipërisë është një kaos i vërtet, ti s'ke statistikë për asë një gjë, s'ke statistikë për të papunët, s'ke statistikë për të pastrejët, s'ke statistikë të vërtet për të dhunuarit, gra, fëmi, të moshuar, sepse kemi dhe target grupin e të moshuarve që janë të dhunuar. S'ke statistikë për ngacmimet seksuale, s'ke fare statistikë sa ngacmojnë seksualisht të smurët mendor, sepse kemi grupet konsiderushme të rish dhe njerëzish, dem, vajza, gra, që janë të smurë mendor, që ngacmojnë seksualisht. Ku referohen këto? Ku shi ka shkruajtur? Qarë kam bërë dhe të ashtë? Në me thënë është vërtet një kaos ka që madhë. është një shtetë që nuk, që jo tanija, është një shtetë në vazhdimësi që është mbajtur me lafologi dhe me dokra.